Me një ekspozitë fotografike në hollin e bashkisë Shkodër për kontributin e grave dhe vajzave shqiptare ndër vite, janë mbyllur aktivitetet kushtuar 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas. Kjo ekspozitë u përgatit nga Muzeu Historik Shkodër në kujdesin e bashkisë. Duam ta shohim veten tonë si një pasqyrë fotografike që sjell nga e kaluara rrugtimin e vajzave dhe të grave shqiptare, shkodrane, në një sfidë pa fund për të kaluar vështirësi, jo të vogla, por njëkohësisht edhe në momente suksesesh e arritjesh, të atyne që në fakt kanë bërë në momente transishme të jetës tonë ndryshime historike, edhe shpesh ndryshime historike. Ekspozita përpiqet të rrokë periudhat të ndryshme të historisë kombëtare, përmes së cilave ka kaluar zhvillimi shoqëror dhe kulturor i gruas shkodrane dhe shqiptare, ku pranë dhe përballë njëra tjetrës janë vendosur gruaja shtresës së mesme të qytetit, gruaja rrethinave, nëna, borgjezja viteve 30, gruaja si figurë lartë shtetërore, nxënësja, mësuesja dhe bashkëshortja, po ashtu dhe figura historike përmezuese si Donika Kastrioti dhe Dora Distria, për të nxjerrë në parë rëndësinë, dëshirën dhe përpjekjen e vazhdueshme emancipuese të femrës shqiptare dhe shkodrane, së cilës edhe sot i duhet të luftojë mbeturinat e fundit të patriarkalizmit. Fotot e kësaj ekspozite janë një udhtim në të kaluarën e largët dhe të afërt të grave dhe vajzave shqiptare, kontributi të cilave në çdo kohë ka qenë shumë i rëndësishëm për shoqërinë. Austriakja Gerlin Tagine, që për 20 vite jeton në Shkodër, thotë se është befasuar me historinë e gruas shqiptare. Ajo tregon se ka shumë gjeshmëri me zhvillimin e gruas në Austri dhe përpjekje që ajo bën për të ecur përpara. So wie in Albanien kämpfen auch in Österreich die Frauen um mehr Gleichberechtigung. Mendoj thotë që si në Austri dhe në Shqipëri gratë po luftojnë për barazitë gjinore, për të drejtat barabarta, pra. Aber noch einmal, ich bin überzeugt, dass die albanischen Frauen sehr stark sind. Por prap, unë jam shumë e bindur se gratë shqiptare janë shumë të forta. Stendat me fotot e kësaj ekspozite të rrohqin dukshëm interesimin e të pranishëmve. Janë rreth 150 vite histori të gruas shqiptare, që vjen në mënyrën më origjinale të pasqyrimit përmes fotografive të ruajtura mrekullisht në Shkodër.